Këta që shikoni në foto janë Njurgest Luzi dhe Skënder Vata, të cilët u arrestuar në kuadër të një operacioni antidrog. Dy të rinjt dyshohet se ka trafikuar 3 kg e 200 gram lëndë narkotike kanabisativa të një cilësie të lartë THC nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt vendit tonë. E gjithë skema e transportit të kësaj droge nga kontinenti i largët është zhvilluar nëpërmjet postës. Porositja e kësaj droge besohet se është bërë nga shteta si Skënder Vata, por me emër të një personi tjetër. E ndërsa drogën nga posta do ta merrte pikërisht shoku i tij, Njurgest Luzi, që policia e arrestoi në flagrancë. Sipas të dhënave të siguruar nga Ora News, lënda narkotike do të shitej në kryeqytet me një vlerë prej 50 euro për një sasi të vogël. Në Amerikë, kjo drogë me përqindje të lartë ka vlerën e 10.000 eurove. Pak javë më parë, një tjetër operacion i ngjashëm u zhvillua në kryeqytet. Në prang nga Rajlir Sefa, i cili u kap duke marrë drogën që ishte nisur me post nga Shëbaja. Përsëritja e këtyre ngjarjeve ka shtyrë doganat të jenë më të kujdesshme në identifikimin e pakove e kryesisht ato që nisen nga Amerika.